Fakulteti i Edukimit ofron programe studimore për përgatitjen e edukatorëve të nivelit parashkollor dhe mësimdhënësve të nivelit fillor dhe të mesëm të ulët. Programet janë bachelor, master dhe doktorat. Fakulteti i Edukimit është antërsuar në shoqatën e përgatitjes së mësimdhënësve në Evropë. Në këtë fakultet takuan Fjolla Sekiraçën dhe Dije Shatrin, dy studente të dalluara. Për Fjollën, kjo është fakulteti i dytë të cilin do ta përfundon. Fjolla, si e ki arrit suksesin? Çka të veçan ty si studente këtu? Suksesi është arrit me punë. Do me thonëm prej filimit, i kom nejt paka shumë gati gjërave në fakultet, kom su, kom punu shumë, për gjithashtu edhe profesorët kanë qenë ata cilët na kanë shty edhe na kanë dihmu për gjithë shka që na kemi pas të paqartë, ose kemi has, nuk kemi mujtë me gjithë të shka në literaturë, ose të shka, ata gjithmon kanë qenë të hapër që njëve me na ndihmu, edhe kjo gjithmon ka qenë ajo që na ka shty ma shumë me punu, rreth fakultetit, do me thonë edhe me mësu ma shumë. Që kam dalën prej tjerve, nuk e di, nështëta që mirë na pak ma shumë me gjithmonë hullumtoj në ato që më interesan, do me thonë hullumtoj gjithqysh në diçka që më interesan, edhe në qoftë të se profesorët nuk na obligojnë me vazhdu drejtë asaj, unë hullumtoj deri tek ajo çështje që më interesan deri në fundë. Për literaturës që përmende, a keni ju bibliotekën e ju, ku mundeni me i marë literaturën? Po, e kemi bibliotekën tonë, do me thonë është në katin e parë në fakultet, aty mundem do me thonë me i huazu librat për aqë kosa njëve na nevojiten, edhe mundemi do me thonë me i marë si për provime, ligjërata ose për çka dhe që na nevojiten njëve. Atër, si e organizën ti një ditë të ndën, si e ki do një rutina, mundesh me na tregu? Po të ashtë më varët, dhe me thonë, zakonisht vim fakultet, jam më njës këto, zakonisht në dhejtë maherët, zakonisht nuk fillojmë, rrim fakultet, kemi ligjërata, kur këthejmë shpe zakonisht e bëjnë një pauzë të shkurëtër për me vazhdu me reflektu mbi ato që ka kemi bo në fakultet, edhe kështët gjithë dhe tjetër në mënyrë që mos më grëmbullu mësimet edhe me vazhdu gradualisht me mësu të në kohën. Po aktivitete, anash fakultetit ke, ndo një hobi, ose mirësh me diçka tjetër? Më pëlqen me shkrujt shumë, jam një dhëtare e shkrimit, edhe varsisht sa kom kohë të lirë, mundohem që me shkrujt, sa poezi ose ndoj të regjem, inspirohem, varët krejt edhe prej asaj që është ka kalu një ditë e imja. Dhe me thonë kështët kaloj, tash për momentin jemi të e përfundu një praktik në fakultet, edhe kjo praktik më ka ndimu shumë edhe përveç se ditarit që e kemi me shkruj për praktik, unë po shkruj ekstra diçka sepse fëmit janë një qenje që të lojmë pa fjallë. Dhe atë duket se do të kesh, si themi, nerva me umarë me nëzënës të rinjë? Komendu që s'kome pas nerva, po këtu e kom gjetë vetën shumë, edhe praktika që i kemi mbajtë në fakultet, më kam bo me të regu që unë për një me kom nerva, edhe fëmit tjesht po më zgjojnë gjithë shka tjetër brenda meje. Kur ke vendos me arë në fakultet e edukimi, kur e ke vrej që do të mirësh me këtë lami? Unë fakt e kom një fakultet të përfundum, dhe me thonë jam një farfor me gazetare, kom të përfundum komunikimi masiv gazetari në kolegjin ABE, po nuk është që e kom gjithë edhe shumë vetën atë profesion, prandaj kom gjithë mund kom hullumtu ma shumë edhe kom vendos me apliku në fakultetin e edukimit, drejtimin parashkullor, prandaj është një vendim cilin nuk jam pëndu as njerë që e kom marë. Dhe ku është e vetën pasi që e përfundam fakultetin? E shoh vetën me fëmijë, rrethume me fëmijë, me shumë dashuri, ata janë fëmijë të cilët t'japin shumë dashuri edhe janë me shumë imaginat, me shumë kreativitet, thjesht janë të pazave mësushëm. Inspirushëm. Shumë të inspirushëm. Dija na flet për suksesin e saj dhe sfidat të cilat shfaqen gjatë studimeve. Qenurit studente fakultetit edukimit i ka sfidat e veta, numër një është vjen si pasojre paragjykimeve që egzistojnë për studentet e fakultetit edukimit, për drejtimin. Fatkeqësisht të një drejtimi edukimit është degradu deri në atë pikë ku shihet që studentet që marrin pjesë në fakultet edukimit zakonisht janë ata nxënës që nuk janë shumë të fortë dhe shkojnë me studiu atje.
Edhe ka qenë ajo tendenca që unë me te i kalu këto paragjykime dhe me vërtetu të kundërtën, sepse edukimi është shtylla kryesore e një vendi, kështu që nuk do duhej të ekzistonte një praktikë e tillë as një realitet i tillë. Kështu që një prej tyre ka qenë kjo, me urrit për te i këtyre paragjykimeve. Tjetra ka qenë që të e marë parasysh që pritshmërit për neve mund t'jenë shumë dvogla, kom dasht që me te i kalu pritshmërit që egzistojnë për mu si studenta, edhe gjithmonë mos me u knaq me atë që më servohet, po gjithmonë me lyp ma shumë. Sfidat definitivisht janë ato që në jo pak raste e nxjerrin një produkt më të mirë se sa kur nuk ekzistojnë ato sfida, sepse kemi pas edhe mungesë të literaturës adekuate në gjuhën shqipe, kështu që më është dashur që literaturën adekuate me kërku ndoshta në gjuhën angleze. Edhe më thonë që 4 vite studime bachelor më shumë i kom kry përmes literaturës në gjuhën angleze sa që ndoshta kom shfrytzu literaturën në gjuhën shqipe. Kështu që po mendoj që kjo ka qenë një prej dy prej shtysave kryesore, është që lypi shumë prej vetës edhe kërkoj që gjithmonë me te kalu limitet edhe pritshmërit bazike ose standarde që janë për mua ose për çdo student tjetër. E si organizon ditën ti? Po, unë veç e kam të organizu me ditën për shkak se punaj, kështu që 8 orë pune i kryej në shkollën Millenium i tretë. Në qoftë se kësha pas ligjërat ashtu si që kam pas semestrin e kaluar, në 4 i krye punën direkt, ngutem për me mërin e ligjërata, shkoj në shtëpi, pushoj pak, më pas do të me shiku me punu diçka. Po gjatë studimeve bachelor e di që fakultetit edukimit më ka shëndru në shtëpi, definitivisht. Më thonë që veç nuk kam flajt në fakultet, se më është përshtat ma shumë. Dia është edhe vokaliste një indie rock bandi së bashku me tre pjesëtar tjerë, se cili kanë profesionet e tyre, mirë po muzika është ajo që i bashkon çdo javë. Kur e ki kuptu se dhe të mirësh me edukim? Kur ki vendos me u bom suse? Përfshirja ime në edukim nuk është ka rjedhë ma ati denë që unë e du me u bom suse. Ma te për ka qenë atë natyren që unë jam tip komunikativ, e kom një lidhjet veçant me fmi, i du shumë, më interesën bota atyre, dhe kështu e kom pas ato dilemat e mija para se me mba përgjithjen, po si do qoftë, ka qenë tek masi e kom kry shkollën e mesme dhe ka qenë që ajo koha kritike që më shdosht me vendosë. A ki ndonjë tregim interesant me ndonjë dzënës që ka ndodhë? Ka plot tregime interesante, po thjesht është shumë e bukur, kur ndikimi që e lënë të fëmija dhe shien që e lënë të fëmija, është ka që e për cilë dhe ka me qenë aty gjithmonë. Një prej rasteve është për shembull një fëmi ka qajtë tër vikendin edhe ka qenë shumë melankolik edhe ke nana vetë nuk po di pse po qanë edhe më ka prek shumë edhe me zi e ka mbind me ju tregu dhe më fund kur e ka vendosa i me i tregu i ka thonë që mësja di e ka thonë që në klasën e 5 nuk është ka me qenë viti i fundit edhe në klasën e 6 a i do më thonë ka qenë klasën e parë me të sapërim po edhe ka thonë unë nuk du me unda prej saj edhe prej tash do më thonë të me ndu që shka me unda prej me edhe kem ka prek shumë se tash paramraj kesh fillu prej tash do me ndu që shka me unda prej me edhe po ka shumë raste interesante me fëmi shumë që kjo e bën edhe interesant profesionin. A ke ndonjë porosi për studentët e ardhshëm të Fakultetit Edukimit? Po, kam porosi, mos u kënaqni me ato që ja u japin, gjithë lyp më shumë, gjithmonë vendosi vetës sfida të reja, edhe thjesht mos e lejo me ta determinu, sepse mendoj që kur ti i vendos pikë synimet e tua, ato synime shumë e determinojnë kualitetin e punës tënde. Kështu që mendoj që do shpia caktu vetës disa çoqe, edhe ka me ndryshu shumë puna edhe kualiteti i punës tënde. Dhe automatikisht një mëmbrite të suksesi step by step, hap pas hapi. Pre bisedës me këto dy studentit të sukseshme, kuptuam se angazhimi për te asaj se çfarë servohet në fakultet, ulumtimi i lamis më gjersisht,
dhe interesimi edhe jashtë fakultetit me një punë të palëshme ju bie tek suksesi.